Më fal, shprehje të mrenshme, sikur që kjo lugë veshën, si jena një popull që kena lind pi kurvave, më fal shprehje, se kurvi thot në hoxha, kurvi thot prifti, se ko me të bo në ty. Qka është gjithë kjo hapësirë në media e qetë një fustan i ka dy gisht, më fal, shprehje të mrenshme, sikur që kjo lugë veshën, trapi hop komt aty para kamere, se pja jep media që to. Për këm pe gjiron ato, cilla familje më jeshe ato? A më jeshe ti me qikëto në që ato? Jo, normal. E ku drejt që me këqyr atë emision? A, është fatkeqësi e mediave që sot nuk ka edhe emisione cilësore për shkak se sot është mirë në qoftë se Sot pi ba reklam degjenerimit, po, media u bo një me krimin e organizum në përkrahje degjenerimit. Media një, dy, krimi organizum, tre, feminizmi me emrin showbiz, showbiz e kulture, që po di unë, janë që shkatron shoqëninë shqiptare. A mu je dëgjon një tekst të kongëve ti në familjen tonë që po kënohet? Me familjen tonë me lëshu tong, hajt?